Nësë kemi asgjë me drejtorinë përgjithshme, kemi qenë partner, na kanë qujtë të vogël dje, çuditërisht, kur dikur vjetë na qushin të mëdha, po edhe në të vegjlit kemi drejt të dëgjojmë pse. Jemi shtetas në Shqipëri. Ne nuk po shkojmë, themi të dëgjojmë në Kosovë, të dëgjojmë në Malci, apo të dëgjojmë nga drejtues në vende të tjera të Bashkimit Evropian. Po ama këtu në vendin ton duhet të dëgjojmë. Duhet informohemi, duhet bëni një procedurë përpara, është këtë normale. Konkretisht, çdo njeri, më fal, çdo njeri që shul në poste zyrtare, janë temruar aty drejtorët nga Ministria e Linjes, nga kryeministri, janë temruar për të shërbyer qytetarëve, për të na shërbyer dhe ne autoshkollave. Ne paguajmë tatime, paguajmë taksa, majmë njerëz në punë, punësojmë qytetar, të cilët i majmë me punën tonë. Dhe kjo është e pa drejtë. Dhe kërkesa jonë, unë nuk mendoj kërkesë më thjeshtë dhe më qytetare. Hajde tulemi bisedojmë. Çfarë tjetër? That pak më herët që një le të themi është janë dallimet që bëhen autoshkolla. Atëherë, s'pari në kërkesat tona që kemi dërguar dhe me shkresë ministrit zonjës Balluku dhe drejtorit përgjithshëm zotit Mengra, janë shumë thjeshta. Ne kemi kërkuar që programi ndihmës së shpejtë me vendim parlamenti në kodin rrugor që me datën 22/4/2023 duhet të kthehet në autoshkolla, duhet bëhet në autoshkolla. Mos të merret orë dhe lekë shtesë qytetarëve pa ligj. To s'kan asnjë ligj, në asnjë rresht nuk përmendet që DPSHTR-ja, drejtoria rajonale, komisionerët e marrjes provave teorisë duhet kërkojnë dëshminë e kryeqit kuq. Po kjo është shkruajtje me zezan bardh, është zbatim ligji. Po. Dhe çdo zyrtar duhet të zbatojë ligjin pik për pik, siç na kërkojnë ne ta zbatojmë. Së dytë, ne kërkojmë, neni ishin neni 11 i uzimit Ministrës Transportit për të shmangur evazionin, për të shmangur sekseret, larguar sekseret një herë për gjithmonë nga autoshkollat, thotë qytetarët paguajnë tarifën e autoshkollës në bank të nivelit ditë. Kjo nuk ndodhë që në një autoshkollë shkin të paguajnë 20-30 lek, 50 lek, 60 lek, po paguajt unifikohet kjo, largohet, sepse sekseret i morin nga rrugën e kandidatët. Ato shkollave të ndershme va morin nga rruga. Dhe kjo pjesë duhet ta sqarojm. Ne është shkruar në udhëzim. Ta zbatojmë të udhëzim. E dim se ka dhimbje, ndoshta për ndaj zyrtar të DPSHTR-s ka dhimbje, se mund të ketë ndaj autoshkollë aty brenda ndaj gjë dhe mund të ketë dhimbje. Por ne kërkojmë këtë sepse e ka pa udhëzimi ministres që duhet zbatuar. Ne po çfarë kërkojmë tjetër? Kërkojmë formalizimin e tregut. Vetë kryeministri i Shqipërisë, zoti Edi Rama, thotë që punonjësit e pensionistët do t'i marrin edhe pensionet bankës, se kanë notë të gjëra që ndodhin. Po pse shkokën edhe lekët e qytetarëve në bankë? Siç e paguajnë për kryqin e kuq, për raportin mjekësor, për gjithë të tjerë, po s'e paguajnë atje në bankë. Formalizim tregu kërkojmë ne. Mirë, e kishin kërkuar diçka të tillë më përpara se Gjina e përpara se sa me 10 herë, me 10 herë. Më falni sekondë. Kjo është një keqdashje. Jo, unë thjesht jo, me shkresa zyrtare, sepse ne funksionojmë me shkresa zyrtare. Pra, e kishit kërkuar formalizim të tregut. Shkresat tona janë në protokoll dhe ne i posedojmë në protokollin ton. Dhe unë sfidoj drejtorinë e përgjithshme. Le të na japin se bëjnë një deklaratë shtyp dhe shifen. Së shkohet, më shifim, shohim njëri tjetrin sy ne me partner, nga ne i marrin lek. Ne përgatisim kandidat për drejtues mjeti, ne bëjmë edhe pagesat atje. Le të vinë dhe tulemi edhe të gjejnë një shkresë që ato ja kanë drejtuar njërit nga grupeve të interes, qoftë ndaj grupi interesi se kanë ndaj shoqat që kanë ngrit me ish drejtor apo ish komisioner aty në drejtorinë e përgjithshme. Le të po dhe atyre po pa kanë drejtuar, shkresat kanë protokoll. Atëherë këtu nuk më falisun. O mashtrim ne dhe gënjejmë ne. Dhe në qovë se ne kemi gënyrë, ne ju përhulemi dhe kërkojmë ndjes publike dhe gjunjzojemi dhe nuk u shkojmë së dalim më për para. Nëse gënjejnë ata, të kërkojmë ndjes, hajde të ulemi në bisedime, ta zhidhëm edhe këtë. E qartë, si pra e kemi ngritur këtë shqetësim? Si shkanë ato tarifat e tyre, është shumë e thjeshtë. Bëjnë sikur se kuptojnë, e kuptojnë shumë mirë.